hapsirat malore vazhdojnë të jenë në rezik nga prersit ilegal të drunjve. Edhe kras, kujdesit të shtuar të institucioneve për mbrojtjen e tyre, ke ishë përdurimi kësaj natyre vazhdojnë. Një rast i tilë ka ndodhur djerë e thorës një djetë minuta në fshatin orqush të gostivarit, ku zyrtarët policor të sektorit të punve të brendshme të to, stacioni policor në gostivar, e kanë privuar nga liria një 23 vjeqar nga Republika e Shqipërisë, për shkak të dyshimit të qëndrimit të tij të, të pa deklaruar në vendin tonë dhe involvimit të tij në vjedhjen e drunjve për ngrohje. Nga njëjti policia e ka marr makinën me të cilën transportonte drunj, kështu ka njoftuar nga policia, nga ku kanë theksuar se rasti është dokumentuar dhe ndaj personit në fjalë do të pasojë procedurë penale. Kujtojmë se rritja e çmimit të drunjve i ka bërë shumë qytetar që të kthejnë vëmendjen nga prerësit ilegal të drunjve, të cilët mbajnë çmim më të ulët

Kjo ka bërë që edhe policia të rris aksionet e kontrollit për të parandaluar dëmtimin e pyjeve nga prerësit ilegal të drunjve. Nga ky nivel njoftojnë se në mjetet e transportit ku do të gjenden drunj dhe në ndërkohë transportuesi nuk do të posedoj leja adekuate, të njëte do t'ju meren me njëherë dhe do t'i dorësojnë policisë malore për procedur të më të tjeshme. Ndërka që nëse bët fjalë për vjedhje të përmasave më të mëdhaja, kunder të involvuarve, do t'i njëcojt procedur penale me akus për shkatërim të pyjeve, që është dhe për penale, për të cilën është para par dënim me mjete financiare ose burk, nëse keq përdorimi është për napsir të mbrojtur malore, park nacional ose mal për qëllime speciale. Nga policia për sërisin apelin që përfundimisht të hiqet dorë nga prerja ilegale e drunjve, ndërsa qytetarët të kenë kujdes dhe të mos blenjë drunj nga furnizues të dyshimt.